Lacnoraches. Así. Miért laknóra? És akkor azt mondja, hogy van, hogy kapakács. Szépen fordulni, mi zácsis. Szépen pízet, persze. Sási. Nekem, nem van ilyen. Na, minnes. Ja, das ist ein guter Herdpack schon. Weiger so klar. Problem ist, dass ich mich mit Satz hatte, die so, ne? So, wir bauen mal Pegas, Skala. Ich so bad, lag nur ich nicht agatori, so wir bauen. Dann jön das ja, dort keine Breite per Tepsen, wo unter der Haie, jo. Bist du noch? Hur är det som slut vart det är så hårt lagt nu? Hårt. Är det mer? Oj, mer. Så är packt nu. Ja, kan ni se mig hårt lagt nu? Ja, kan ni se mig hårt lagt nu? Ja, så är det nu. Så är det nu. Kan ni se mig hårt lagt nu? Lagt nu med arena. Ja, lagt nu med arena.
E ka bën në prenë. Në O kletën të hamë laknor, thë? Ha? Se ke shef, po të jërës? Unë e kam shef. A i mirë laknor, he? Po, i mirë ashtë. Ba shef, ma. A i mirë? I mirë, fortë. A, bravo, thë shashto thuje, mirë. Po e shala sa gjegjë. E hedhe bashkës, me vezë, s'ka gjënë, nuk ka gjënë thjeshtë, asë e bëshkë.